Qeveria Diramës ka prekur fundin. Ajo ka vjedhur thesin me miel në ndihmat e shpërndara për familjet në nevoj gjatë kohës së karantinës dhe ka zëvënsuar atë me hur marabije. Investigimi i dy gazetarve kurajoz, i publikuar nga rjeti investigativ birn, është shokues. Qeveria e përdori pandemin për të vjedhur edhe bukën e gojes, të atyre që në kuptimin më drejt për drejt fjales vuajnë për një co bukë, dhe flenë me barkun bosh nga skamja. Edirama dira premtoj se asë një familje në nevoj nuk do t'i mungon të thesi i mjelit, por gazetarët kanë zbuluar se kjo ishte mashtrim. Thesi i mjelit u shduk nga pakot e Ministrisë mbrojtjes dhe u zëvënsua me 2 kg hurma arabie. Ky është veprimi më jullët që mund bëjë një qeveri kundrej qytetarve të vetë më të pamundur. Të vjedhësh thesin e mjelit do të thotë se nuk kam betur më asë një gram humanizm të kjo qeveri dhe se babzia për të pasuruar duke vjedhur buku në gojës të më të varfërve në ditën e tyre më të keqe është i vetëmi motiv për qeverin e edhiramës. Edhe tendri urgent për ushqimet e Ministrisë Mbrojtjes, që ne kemi denoncuar publikisht dhe kemi kalzuar në spak, ka qenë vetëm një mekanizm për të vjedhur. Jo vetëm që në kohën e tendrit urgent, magazinat e rezervave të shtetit ishin plotë, Por këto ndima që ju dha një kompanijet para të saktuar Macedona, se nuk shkuan kur të kë njërzit nevoj. Nga spak nuk ka akoma asë një përgjigje për këtë vjedhje skandaloze me ndima ushqimore për qytetarët shqiptarë në kohën kura ata kishin më shumë nevoj për to. Investigimi birnit fakton atë që ka denoncuar gjdo dit partia demokratike, Ajo që shqiptarët kanë parë në ekranin e televizionit dhe në faqin e Facebookut, kërë ministrit, ministres mbrojtjes, apo kërë bashkjakut tiranës, është një talje me njerëzit e varfër, me pensionistët, me familje që mbjetojnë mendim ekonomike, apo me ndo një punë në të zezë që rralë gjondej gjatë karantinës. Pandemija umësoj shqiptarve një mësim vlefshëm, reziku mëj mathë për qytetarët nuk vjen nga Covid-i. Ndajti mund të mblohesh me masat e duhura, reziku mëj mathë për ekonomin e gjdo familje është ramavirusi. A i vjetë me gjdo tender taksat e shqiptarve, vjetë ndimat, fut dorën hajdute të këthesi i mjeli. Vakcina e vetme në këtë virus të rëzikshëm është largimi me votë i edi ramës, në qeverisë dë ti të dështuar e të kalbur nga korupcioni. Vendit i duhet ndryshim dhe një qeveri që punon me ndërshmëri dhe i shërben interesit publik.